Në fillim të muajit nëntor të vitit 1998, 141 luftëtarë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës kaluan përmes shtegut të vetëm në malin e Pashtrikut për të mbërritur në Cahan të Hasit. Kishin lënë bazat e tyre luftarake për një mision lufte, transportimin e armatimeve nga Shqipëria në Kosovë. U deshën afro 5 javë qëndrim në Cahan dhe në Vlahën të Hasit, në këto fshatra ku dyert i kishin të hapura për ushtrinë qlirimtare të Kosovës dhe që kishin vendosur të kontribonin për lirinë e Kosovës. Komandanti i këtij grupi ishte Muj Krasniqi, luftëtari i lirisë, por edhe artist, e më pas edhe dëshmori i Adheut. Ditët dhe netët bënin përpara dhe data 13 dhjetor, data e nisjes së tyre për të dërguar armët në Kosovë, më në fund erdhi. E mbajnë mend mirë çdo detaj, e sidomos Mujën, komandant Kapuçin, i cili ndonse ishte ende i pashëruar nga plagët e marra më parë në betejë të tjera, sërish zgjodhi që të udhëhiqte grupin e luftëtarëve. 22 vjet më parë, kjo ishte atmosfera që patën 141 ushtarët me në krye komandantin Mujo Krasniqi për të dërguar armë përmes shtegut të lirisë, përmes malit të Pashtrikut, pranë zonave luftarake në Kosovë, por rrugës pati sfida, pati prita. Ne si grup xhirimi do të bëjmë së bashku këtë itinerar për të rrëfyer, për të treguar ato që ndodhi me 14 vjetor të vitit 1998. Pa prit mas në natë, kur erdhë muja Muj Krasniqi, tha një 3-4 gjemë që janë matë furë, tha se dojmë shku në Shqipëri me morë armatime, do të morë me neve, e di që pe qasoj njësi e kujna konë bri natën e në dalë, në shku, ju kujna bëshkan gjitë Muj Krasniqit. Une nuk e harroj kur këtë pjesë, kur me urdhën e mujës e Rifat Mziut, mi kanë dhënë krejt ushtarët Mr. Vit, të më dhënë këtë pjesë këtu i ku Mr. Vit i ku më ushtru vetë 3 javë ditë. Ska pjesë që s'kena vrapue, s'kena ushtrue. Të i pregadit që ku të shkujnë anejnaj për Kosovë, që do më me kodë pregadisht edhe më pritë edhe me ko matë gjathë, matë fuqishëm për gjithë shka me përvalu me armikën. Ku e rënë momentin dita më njësë, ka qenë data 13 djetëtorë. Ka nërë ushtarët e qenë kodë ushtarët e në vlonë. E nërë të kretë edhe mi bëkë të bashkë. Edhe mi rëni që të pjesë që të kretë të. Edhe kemi përbu me ecën shto. Kësoj këti, që me thonë këti karavon, një konë 104 të një ushtori ka pri Muj Krasniqi, o konë e një fanë zme din Berisha që ka pri të më thonë që ka një trejnë ma shumë të. Në kemi orë mënyrë të organizune për të funizuar me armatim, edhe pse një pjesë e jo një kanë qenë vetëm të armatosur edhe do më hanë vetëm kanë qenë duke vepruar në atë teritor. Realisht, gjatë ardjes tonë këtu, ne që javlin me prononcuar dëshmorët e kombit sot, të maheronit e kombit të cilit i kanë kry dy misione. Njërin që i bartin të plagosu për dërgimin e tyne në Shqipëri për shërem, edhe që vishin të bartin armatim për dërgimin e armatimit për përforcimin e bazave të qykës në Kosovë. Kemi qëndruar afër një muaj e gjysë, i kemi kry disa stërvitje ushtarake, si teorike, ashtu dhe praktike, edhe jemi gjithë ata që s'kanë qenë do maheret ushtarë, janë afsuar të i përdorin, do më hanë të gjitha armatimin që e posedon të u qykuja të përdorin për betejat të ndryshme të cilja të i prishin në Kosovë. Në kujtojnë këto shpijat, kur këtë pjesën, do më hanë kesh njerë që janë dalë, do më hanë në këqyshin, a dhe që në apreqin, ta manile me zemë që dishin që përshkojmë Kosovë me luftu atje, në apreqin me busqeshje, me ishalla zëti unë i manë kurse haraj djemë, masi përshkojnë për lirinë e Kosovës, në kanë prit mirë, që ma mirë nuk banë heqë. Këtë pjesë shumë me falenderoj se në metë të manile, shqiptarët vërtet ishin nga. Rruga ishte e vështirë. Prej borës së dendur dhe ngricave të krijuara për shkak të temperaturave minus, luftëtarët u detyruan të ngarkonin armët në shpatullat e tyre. Madje edhe dy luftëtarët e vetme në radhët e tyre, Merita Ramadani dhe Luljeta Shala, teksa kjo e fundit, vetëm pak orë më pas, do të fitonte titullin dëshmore. Disa qindra metra pa arritur në kufirin shqiptar, banorët që i shoqëronin për t'i ndihmuar, së bashku me kafshët që deri në ato çaste kishin shërbyer për të transportuar armët, u kthyen mbrapsht. Ka janë shku rrugës, ka qenë burë shumë e molla. Shumë, do më thonë, banë e so kualtve ku janë këna qitë armatimin, mos më ishëm i që kualt. Burët ka qenë deri në shu këtu. Edhe tash llogarit e kualës më ishim me qua armatime, na do kë kualëve më ia mor armatime me qit na bjeshkës, ka 2000 metra fik për pije çu shokon,
Po na bike edhe ka 2000 metra të pushtë, qështë ka posë, do më thonë, nantën, terë, acarë, fëtëvë, plus prita, që na dëllën do më hasë sërë në atë pjesë. Ku ime shku një pjesë dikun si atje në dikun, atje u do të mi lau kuartë. Që së mëshin kuartë më me shumë atëm, edhe kemi nga ku në krejtë, në matimi, kemi nga ku në shpinë. Ka posë pjesëtarë, nga 30 kila, dhe në 40-45 kila ka posë për pjesëtarë që është në kërku, vetëm që ta armatosin, jo vëshën, vetëm na, po dhe pjesë të furnizohen edhe pjesën tjetër e pjesëtarëve të qykës që ka qenë më randa atje. Jemi në kufirin shqiptar në malin e Pashtrikut, 1800 metra mbi nivelin e detit. Komandanti 141 ushtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës u ndalua dhe dha porosit e fundit, për të ecur përpara të bindur ose për të rikthyer mbrapsht. Edhe atëherë jemi ngritur në kom edhe ka fol muja, ka thonë që tash jemi në vijën kufitore edhe duhet të jemi të kujdesshëm sepse janë karaullat e sërbëve dikun 800 metra. Larkësia ne do të kalojmë në mes të tyre, për arsye se ai kish kalu shumë herë në këtë pjesë, edhe mund të hasim në vëzhgimin e sërbëve, do thotë në patrullat e tyre, mirë po ai siç ka thënë mund të jenë 7-8 ushtarë, edhe për 7-8 ushtarë nuk e kemi pas ne asnjë problem sepse ishim një grup i madh dhe ishim të përgatitur. Mirë po më pas kemi vazhduar rrugën edhe gjatë gjithë natës kemi ecur. Në mëngjesin e hershëm kemi rënë në prit atje, edhe ajo prit kishte qenë e organizuar më mirë. Më kujtohet kur Muj Krasniqi na ka bërë rresht, domthonë ka dalë para ushtarëve, edhe na ka thonë djem tha, kush e dini veten që nuk mundem me vazhdu rrugën për në Kosovë, kush është smur ose kush nuk e ndin veten ose kush frikuhet pak a diçka, ne të na tregon fillim që kur të nisëm të jem çata ushtar tamani leçu do të më kon, që mos më pas pengesa gjatë rrugës. Kena ec, jena nis domon drejtim Kosovës, po më kujtohet fort mirë kur ka ec shumë natën rrugës, bëjshin alarmat. Domethënë alarmat e kishin qit serb, ty ec veç ku bëjshin nga alarmat domethënë, edhe aty pak kushtor edhe komandanti tha si diçka në shenjë jo fort e mirë atë, që do më thonë e këshim pas përgatit pritën sërbë, 48 orë në këshim pritë neve, do më thonë, pozicion ato, ka jena shkue, deri sa këna hosë më pritë. Por të gjithë një zëri, të bindur vendosën të ecnin përpara për qëllimin e tyre, dërgimin e armatimeve në Kosovë. Ndërko ushtarët serb, ndoshta prej ditësh ishin të pozicionuar për të zënë në prit luftetar lirie. Fati ishte i përcaktuar kështu, pikërisht, ky grup dhe udhëheqësi Muj Krasniqi u gjendën në Befasi. Asnjëri prej të mbijetuarve të betejës së Pashtrikut nuk ka dyshime për ndonjë tradhti të mundshme, pasi ky ishte shtegu i vetëm që luftetarët përshkonin në mënyrë të vazhdueshme. Ndaj, kjo ngjarje lehtësisht i faturohet nuhatjes së ushtarëve serb. Po bëj hapa në shtegun e lirisë, në korridorin e të vërtetës. Është ora 4 e mëngjesit dhe afërsisht në këtë orë, 141 ushtarët e UÇK-s ranë në pritën e ushtrisë serbe pikërisht në këtë vend. 41 ushtarë dhanë jetën e tyre për të jetuar në përjetësi, derdhën gjakun e tyre që Kosova të jetë sot e lirë dhe e pamvarur. Kemi futën pa të kumë përshinë pozicionet këtu dhe atje dhe renë, kemi shku poshtë të kënë rreth 3-4 km për këtujt, kemi rronë prit, ka në rronë veshgu së prit. Masi ka në rronë veshgu së prit, muja me 3-4 shu, ka shku me këqyrë situatën gjendjen, në jemi nëllë, kemi prit dherin sa u këthi. Kuru këthi ka thonë nëse, dikush e di rrugën, në i rrugë tjetër ka, mundu me vazhdu jo, na duhet municionin me peshtë tronë, me mshef, me municionin sulmuz në rrugë, mu këthi mbrapa, tu liftu, nëse jesë dhe plegosi dikush me tërhek dhe dhejnë në mbromje, më mri në në kupinin, aty në kupin me prit dhejnë asot të rrët, anë mi kalu pra mbropa. Muja u shdjerë të poshtë, ka thonë e pe marë kolionën poshtë, pe filloj, liftëni, njët plegun rrugës më të maleni, më dërzu s'ka, edhe kemi dhonë urnën me shkrepë, si shpesheni opozicionet të pëshen, në në dikun, ai pozicion me këtë pozicion, vidja e rrure mune dhe kon 30 metra, na jemi fut në mesin 15 metra mes i tyne, të lodhën, skolitën, të mërdhin, bora përmbi gjus metra ka qenë, të rritur, kemi liftunën, dykun, të thashtë 6 orë. Kanë qenë momente trona, ditë, mirë po, kanë qenë edhe momente krenërie, për arsye se të gjithë si luftetarë kemi kontribu edhe i kemi, me ato mundësi tona kemi dhënë për vendin tonë. Në onën e majtë dhe në onën e djatë kemi posë
bashkëluftetarë dhe kemi qenë në drejtim të serbëve ku është këtu përball nesh, ku jemi sulmuar dhe kemi qenë duke i sulmuar kur jemi plaguar surunë edhe në verë edhe në kanë rohë dikun një 7-8 bashkëluftarë këtu afer. Unë personalisht për vetë kanë rogë do më honë dy pluma në kra këtë dhe në të hullë, edhe nuk kam pas mundësi të ndimoj dikan tjetër në të momente, zë të pas parasyshe 30 orë kom dhe rikën orë të dhe këna qenë të mërdhin, minus 30 gradë kanë zhenë, këtë ka qenë kanë pas plët pjestarë të më honë që në këtë vranë. Unë kujtohet në momentin kërë në mërdzu këtë, mu më bashkë këtë, këtë ka qenë një pjestarë kërë ka rogë këtë, unë e akëm qitë dorën, atina duke menduar që përshpetoj. A i veç dhe maha kish pas vdekor, apo këpëtën. Edhe kështu këna vazhdu në maha me luftime dhe risa edhe pjesë tjerë shokve. Në ndimin e shokve duke luftuar, këna rritu në gjevda të tërhishmi për pjetë. Viktimat shumë të kanë qenë në fillim, se në moment që këna fillu nga me i kundërvy, ata dhe maha veç kanë fillu edhe pjesë tynjet me raposh, sërp vranë edhe edhe kanë, do më ka qenë më ndryshe. Kena pas mundësin tani edhe me më tërhjek edhe më. Edhe ma pak viktima ma vonë. E kena shpërthy rejthen, do më honë, ka pas shuk të plagast. Ilum kujtu e të rasti e në Verdeliu, kërë më ka thirë, do më thonë që u plagus, i ka pas 30 pluma më bandzirë, 2 pluma i ka pas njën kra, ka pas njën thullë. Vili fati që më qëllaj në rëpe automatit në dorë, këtu në gjepë pantëllëve, edhe me Mehmet Gradisën ja kena lidhë dorën, e kena morë, e kena tërhjek. Gjithë dhe qëri që më kujtohet 2 metra kura ka rëk, plumi këtu ja ka hek me ashtë me kretë, dhe më i la pjesë të trupit këtu. Edhe më do këtaj rasti ka qenë maj i mërzitën për shumë. Në tjetër nënë e këm posë hazër kryezi, unë kra për kra këm posë kura ka rëk plumi në gujë, edhe unë ka thirë mu, unë ka drejtu e rambë, tha, unë morë plumë, kuj e këmë bo, kut ka rëk, mos ka mujtë me fulle, ka shkri burën me gjakë, dhe më thonë, qëtë ka në qenë rastet rana. Më kujtuhet ka dreja i Balinqës, gjallirije, ku e ka rëgë plume në tëllë më tëllë, edhe i shkon të edho shpirtëra me shpirt i post, e ku morë, e ku më këthy, morë në durët mija që të kanë rëmë. Tre shukë nej mu kanë vëro, rani kënej në burë, do kënej, do anej të vëronë, dhe më thonë, këjtë me gjakë e rëmë, më konë, kur këna e cëpja të ujtë. Sa këna mujtë, këna rezitu helikopterin, rikë me krye, po më dërzu si na dërzuhe, krejta të vujtje që e kena bom, me konë nevoja peti bojna, se liria është e shtajnë. Këtu këmë thonë që liria nuk në ka pikë për qili. Liria, dhe me thonë, i ka arrojt në dëshmurët. Tërheqja apo mobilizimi për të përbalur duke qenë të mbrojtur të paktën në një anë, ishte gati e pamundur, ishin zënë në kurth, ishin totalisht të rrethuar, por kur të dorzuar. Të nëntën kemi hesi misilna për këto vjesht, me të 15-in, në mbrëmje, i mizirë në Cahanë. Sa e vëshirë ka qënë që ti tërhiqë një shokët e plagosur? Ata e në hëndë plagast, po javë kemi dhënë ndihmën ka pak, po nuk kanë mujtë, në konë gjendje se për me hecë, po dhe vetë imi konë lekse, në mund me 13-in i minis, me 14-in kemi rënë pritë, me 15-in jemi zdirë në Cahanë, e të raskapitur të lodhër për vullneti madhë, ideali për venin, edhe ideali për dashninë e venit, neve në kashtim që të bojmë gjithë shka për venin. Kemi qenë në breshri për plumë bashkë, edhe është dashur që të bojmë gjithë shka për të tërhequn nga këj venin. Në asë një moment nuk ka pas shansë ata të nazën të gjallë, për arsye se kemi qenë të venduësur ose të vritemi ose të tërhequn. Këm kërku nga veseli, më thonë vramë vetëm mështë të mdojnë gjallë. Po, duke pas parasysh në qëllimin të unë, në asë të mënyrë taj nuk o shprej, edhe më kanë dhënë dhime e parë dhe jena në gjitë për pjetë kërinë nga për më të rjekë. Kjo është një ndër pritat, që ushtarët serbë kishin përgatitur për ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Janë me dhjetra të tila në të gjithë këtë lugin, që shkaktuan një ndër betejat më të mëdha të luftës së Kosovës sa i përket të rënve dëshmorë. Këtyr shqyqen janë rrë 21 vjetë, asë njëni më lashtë se 3 metra për i tjetërit s'ka qenë. Këtën, ke borë gjys metra u shkri me gjak shqiptarë, me gjak blaznive të unë këtu që kemi rënë këtë pritë. U shtë ka një pritë që se kena para me ndohë asë naqë, që të mund me ndohë atë qaqë pritë e të mërshme, po normalisht si bashkë luftetarë, me luftetarë tjerë
ne kemi hjek, po jem krenar që kemi mujt me bon një vej për tjil për vendin tonë. Kurse unë me 18 luftetarë tjerë, kemi met pej kadrëve. Me në gjesi tenë 4 mbramje, këto. 4 mbramje kemi vazhdu për pjetë, kemi mujt diku nalët atje, pashtek, mas ande kemi vazhdu, kemi dalë mblonë. Lëgan me dë shok tani rrugës, që jenë ka pak ma të lekë se akon fëtëft, akon acarë, në kanë metë rrugës, kush kemi mujtë kemi pështu, atë e është konë një të merë i madhë që s'ke mujtë mja dhonë një ndim, asë shoki shokit, se është konë një të merë shumë i madhë. Ndër 21 të rënët në këtë betej, Hazir Kryeziu rezulton ishdukor. Pavarësisht kërkimeve të shumta si në atë periudhë edhe pas lufte, nuk kanë rënë në gjurmët e ti. Por në këtë natë zjarri, plumbash. Në kthetrat e serbëve mbetën 9 luftëtarë lirie të zënë rob. Sot përket 9 zonëve rob, ata gjithë kanë qenë plagosur, edhe në bazë të saj ata të cilët na kanë tregu, kanë qenë në pozicion që është dashur të dorëzohen për arsye se nuk kanë arritur në si forme të tërhiqen edhe kështu që janë dorëzuar, po ato pas diku rreth një muaji, forcat e ushtrisë lirimtare të Kosovës kanë zënë rob. Diku rreth 8 oficer serb nëse nuk gaboj, edhe pastaj pas marrveshjeve është bën shkëmbimi i tyre. Banorët e Cahanit, së bashku edhe me ushtarë të tjerë të UÇK-s, u ngjitën sërish në malin e Pashtrikut për t'ju dalë para dhe për t'ju dhënë ndihmën e parë. Kjo ndihmë më pas u dha në fshatin Cahan, në Kukës, në Krum, edhe në spitalin ushtarak në Tiranë. Banorët e fshatit Cahan edhe me siguri ndoshta edhe të fshatra përreth kanë ardhur me kuaj edhe na kanë ndihmu për tërheqjen tonë, për të na sjellur deri në Cahan, më pas kemi vazhdu për Krum të Hasit, ku e kemi marrë ndihmën e parë edhe Kukse në spitalin ushtarak Tiranë. Jo këtu e vetëm na kanë prit, po kanë dalë në pjesën nalt atje, kanë dalë me gomej, lartë atje në kufi, më na prit se veç kishën dëgju, që në ra në prit, edhe kanë dalë banorët në kanë normal. Milion kujtuar shumë mirë, një banor i Hasën, emni shumë kujtuar, po aty kur ka ardhë, edhe ka kishëmur gomejt me vetit, dytë, e një gomej ka visha të push, bile kisha dhimë maja, a bëdin se ki parasysh duke është dishë bjeshke, sa tu kisha dhimë loj dhe gomej ka leveske. Edhe më kujtuat mu nga moja Pashtrikit e këtu poshtë, më kanë pru me gomej. Banorët të Cahanit, Vlanës, Kuksit, me rëthin këtu për mu e janë pjesë e historisë të Kosovës. Këta janë njerëzit kontributënësit më të majtë në përlirin e Kosovës. 14 vjetori ka shënjuar në memorjet e të gjithë banorëve të Cahanit. Arben Cahani kujton se si u ngjitën edhe një herë malit të Pashtrikut, nda një episod vështirësie, ndihmën që i ka dhënë pikërisht Gjevdet Qeriçit. Jemi një gjithë banor, kemi mbi kvalto, kemi mbi këtu po, kam qenë vetë njëni që ashtë, ka pa dhënë një vizë të në krah. Ja kam pruën e vetë në kali, ja kam pute këtu të raporti, ta mojtë për krash. Ku ka marrë këtu të raport më dhuni gjokë, bili u lodha ma fort sa jore, më dhuni gjokë. Ja, kemi mëjtë në për shpija, o kemi dhe në buki, kemi nëshu shpijet komplet. Kemi si më pas shpijet e veta, ja kemi hopë dyrt, si më qenë vlazër. E si më qenë e modër, të ka pas edhe modër atë emna të qëkes. Gjatë ta ki i morë me kuaj, e i kanë prunë, e i kanë një mu për, kusë është i kanë i plegosën e kusë është kanë e tje. E kemi prunguar këtu, në bazën o qokes, edhe i kanë drejtu për në spital. Por luftëtarët e lirisë ndihen dhe janë sërish të sulmuar pa drejtësisht. Tentativa për të bërpis, për të markuar me krime imaginare të paqena, ushtrinë çlirimtare të Kosovës, për dëshmitarët e betejës së Pashtrikut është e patolerueshme dhe për tej kësaj më e dhimbshme se plagët e marra më 14 dhjetor. Që kjo ka bërë luftën më të pastër që ekziston ku me shqiptar. E është krenor ai një që ka pasur mbrëmje me ÇK-s. Se është ÇK-ja nuk ka bërë krim, por ÇK-ja ka luftuar vetëm armikën u forca ushtarake dhe pa militar serbe. Unë po çuditna, këtu fort mirë din. Serbia ka luftuar në Kroaci, ka luftuar në Bosnjë. Ka tentu me hinë Sloveni, ka orë në Kosovë, a i agresori kredve,
Do më në ka ordhë në vendin tonë këtu, e na këna bëjt pragën tonë, këta dhe në këtë botë, a këtë vërë, veç nëse nuk dojnë me planuë. Së kërë realitetë, na këna mbrojt vendin tonë, pragën tonë, tokën tonë, na këna mbrojt. Dihet kush është kasopi balkonit, po këtu po punuhet pa drejtësi. Pra i kemi ndikon rrëth 1.300 fëmijë të cilët janë vrarë. Mos flasë për shumë të tjerë shkatrime, dëbime, derit e spastrimi etnik. Edhe pa drejtësisht janë akuzuar në vazhdimësi ish luftetarët e Uçikës. Duke filluar nga gjykata e Hagës, pastaj nga Unmiku, Euleksi e tashti në gjykatën speciale. Pra është vërejtë se ka pos edhe tash po dolin skandalet e tyre edhe tendencat e tyne të cilat kanë pas për qëllim për ta njëllos luftën e drejtë dhe të pasër të ushtrisë qëndëtore të Kosovës. Duke marë armatim për të armatim duke esë 200 km për të mbrojtë familjet pragun e shtepis dhe të akuzohet në pjestarë të Uçikës e kanë bo krimi. Kjo është patolirëshme, kjo është një skandali malë dhe për ndohet drejtësin dërkomtore. Prapa me e ndodhet lapidari i ngritur në memorje të gjakut të derdhur. Fal gjakut të tyre, fal 21 dëshmorve, edhe ekipi i Radio Televizionit Publik Shqiptar sot udhtoi i lirë në shtegun e lirisë. Të nderuar bashkëluftëtar, ju ftoj për 1 minutë nderim të nderojmë të gjithë të rënët në altarin e lirisë me 14 dhjetor 1998. Lavdi! Lavdi! Jam Let's